Bashkia e Tiranës jep lejen e shfrytëzimit për 36 objekte që janë ndërtuar gjatë viteve 2001-2008 në shkelje me kushtet e lejes së ndërtimit. Kjo do thotë se 2000 apartamente ose 8000 banor të këtyre objekteve mund të nisin procedurat e hipotekimit për të marrë pronësinë e banesës. Pas një takimi me shoqatën e ndërtuesve dhe kreun e dhomës së tregtisë, kryetari I bashkisë Lulzim Basha deklaroi se nga ky proces do të përfitojnë edhe 200 objekte të tjera. Për afër 100 prej këtyre objekteve jemi në proces të përfundimit dokumentacionit. Dhe I bëjthirje subjekteve ndërtuese të këtyre 100 objekteve të procedojnë pavonesë për të përmbushur hapat e fundit që I ndajnë nga marrja e lejes së përdorimit. Duke garantuar edhe një herë rrethpak qytetarët e Tiranës, banorët, duke garantuar ndërtuesit që ne jemi të vendosur të mbyllim të kapitull me përgjegjësi të përbashkëta për sërish vullnetin tim, që asnjë subjekt ndërtues dhe asnjë subjekt juridik apo fizik nuk do të mund të shërbehet në Bashkinë e Tiranës nëse ka çështje të pambyllura në raport me procesin e hipotekimit. Për 100 objekte që kanë probleme pasi subjektet ndërtuese mund të kenë falimentuar ose janë larguar nga vendi. Procesi plotësimit të dokumentacionit për marrjen e lejes së shfrytëzimit do të kryhet nga shoqata e ndërtuesve. Do të bëjmë të mundur që ato firma të cilat mungojnë fizikisht apo në mënyra të ndryshme nuk janë të gatshme për të plotësuar këtë dokumentacion kolaudimi, ne do të ndihmojmë me firma të tjera në mënyrë që të jemi sa më korrekt përpara Bashkisë Tiranës në këtë angazhim tonin. Brenda këtij viti me të gjithë sforcët tona do ta mbyllim këtë proces dhe në Tiranë çdo familje që ka pasur mundësinë e blerjes një apartamenti po të pa hipotekuar, do ketë mundësinë e blerjes një apartamenti të dytë duke lënë këtë apartament në hipotekë. Kryetari I dhomës së tregtisë Nikolin Jaka I kërkoi Bashkisë së Tiranës të rrisë kontrollin mbi territorin, pasi çdo shkelje dhe tolerim ndaj tyre dëmton tregun e ndërtimit. Kërkojmë një bashkëpunim, por njëkohësisht edhe rregulla më të prera nga organet e kontrollit që bashkia ka në dispozicion për të kontrolluar, për të parandaluar dhe për të bërë të pamundur tashmë që të kemi ndërtime pa leje apo shkelje të lejeve të ndërtimit të dhënë nga Bashkia e Tiranës. Një muaj më parë qeveria miratoi aktin normativ që jap rrugë hipotekimit të objekteve që kanë shkelur kushtet e lejes së ndërtimit, duke bërë shtesa katësh apo dhe probleme të tjera.